Pas më shumë se 20 e toru, Sharku i Shkodrës ka përcaktuar edhe verdiktin final të votuesve, duke të caktuar edhe mandatet që do të dërgojnë në parlament pas gjedeve të 25 sheshorit. Në Shkodrë, pak vota kanë bërë diferencen për të përcaktuar edhe mandatin e 5, e cila pas numrimit të gjithë kutimet votimit, në 421 qëndat dhe votimit i ka galuar partis demokratike. Në përfundim të numrimit votave, partia demokratike është fituese në nivel qarku duke siguruar 20.763 vota me 37.06% duke siguruar 5 mandate për deputet. Partia Socialiste renditet force dytë në këtë garë me 39.227 vota, 35.68% duke siguruar 4 mandate për deputet. Në 25 qërëshorë, votuësit kanë zgjedur që force tretë në shkodër, për erë të partijet Partia Social-Demokratë e Skënder Gjinushit Por jo për shkak të kryetarit të kësaj force politike, por për shkak të kandidatit Tom Doshi, i cili zbret nga froni LSI, duke arritur të sigurojë në zgjerën e 25 qershorit 13226 vota, 12.02% i përkthyer në një mandat në parlament, ndërkohë Lëvizja Socialiste për Integrim, ashtu siç edhe pritej, nuk ka pasur asnjë kontestim për të përfaqësuar me një deputet në Kuvendin e Arshëm, Agronçela do tjetë si si të jetë sërish deputeti i LSI-s si përfaqësues i qarkut të Shkodrës. LSI në këtë zgjedhje ka arritur të sigurojë 12737 vota, 11.58% një mandat në parlamentin e dalë pas gjithëve të 25 qërëshorit.